I emëruari drejtori i ri i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku ka marrë këtë të njëjtën detyrën, ndërsa ceremonia për emërimin e tij është mbajtur në ambientet e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. I pranishëm në ceremoni ishte edhe ministri Bledi Çuçi, i cili thuri lavde për drejtorin e ri, ndërsa i dha edhe porosinë e tij në lidhje me sfidat që e presin. Është nga të pakët oficer policie që ka qenë në pjesën në më të madhe të karierës ti në pozicione drejtuese dhe këtë integritet e ka pasur qëndrushëm. Si që ka ndodhur në pranim dorëzimin e detyrës nga ish drejtori tek drejtori i emëruar, këtë herë ka munguar ish drejtori i policisë së shtetit Gledis Nano. Ndërkohë me marrjen e detyrës drejtori i ri i policisë Muhamet Rumbullaku është zotuar se do të luftojë krimin dhe korrupsionin, duke vënë në funksion eksperiencën e tij në radhën e uniformave blu. Analiza thelluar të gjitha nivelet strukturën mbi palishmërinë, abuzimin e detyrës, veprimet korruptive, implikimin e punonjësve të policisë në ndarje kriminale dhe konspirimet e operacioneve policore. Menjëherë pas emërimit të Muhamet Rumbullakut në krye të policisë së shtetit, Kryeministri Rama i ka dhënë 100 ditë kohë për të ulur nivelin e kriminalitetit në vend, ndërkohë që pararësi i Rumbullakut u shkarkua nga detyra, pikërisht për mos arritje të objektivave. Ndërkohë ish drejtori i policisë së shtetit Gledis Nano ka akuzuar uniformat blu se kanë dekonspiruar duke u dhënë mundësi kriminelve të largohen nga vendi duke u ndihmuar nga vet policët.